этой книге нужно условия, где на терен, аз патронажист. Po mund të jetë një ullet, presionit... Jo, e shiko që anëzira jo, për shemë të jo 2 milion të falë. Jo, vetëm të mbaroj fjalin, pra, ajtë të themun që këto godite në parlament me atë ligjin që të vjen vetëm njërë në 4 vjetë dhe me rekomandimet që të thot futi brenda, dhe është tjetër histori pastaj. është tjetër histori pastaj kura i i bënd duke shkelu ligjin të. Dhe ti këtë luft duhet e kështë bërë ati që këto rekomandimet, gjitha këto shqesime, që janë edhe të rekomandimet po të atem të ndërkomtarve ose beo dirit, ti fusje atje dhe atje letë janë bandë atje, se aji që se kanë dërmën të bëj një gjë e bëndë dhe duke shkelu ligjin, po pastaj i bje që t'jemi po d'akordra, po t'i bëj pendën, se në që se flasim me teorin fataliste, dhe mështën që aji e kanë dërmën e kotë që do dhe qeverin teknike, dhe aji të marri pushkën, të dalim në mali dhe të arëzojmë pushkë. Jo, aja ka marrë pushkën në realisht. Unë po të them si funksionon, qa ke bërë ti je duke luajtu të adër më zotri, ti delë dhe kundra votimit elektronik që është gjithë se si me i mirë se sa patronajimi dhe komisionerët e tjere tjere. Ti kur vjen puna nuk kërkove asë këtë, më nuk lejove asë të që partit e tjera ta hapin vetë listën. Vaj dhe votove kundra, një amendament e ledzoj fatë mirë me dillën, një kështë bashkë me dillën. Tha, po mirë më dakord, na i ngëllët listën, dillën, i doni vetë në bëmërë dillën. Po, këta të tjere, që duan të dalin me listë të hapu, të t'i zjetë popullin, nërë kuptonë kjo, e nominalisht njerëzit, deputet. Jo, asë juve së duhet jeshtë, të qanë në tërgë, dhe këte e bënë opozita, dhe një opozit e djatë si të dreja, se se ka me ty një opozit e djatë si të dreja që unë më të them këtë që nuk ka ligjë, nuk ka kodë zgjedhor që e mban këtë qeveri në pushtet nëse qytetarët do të votojnë të lirë. Problemi është këtu, kush dhe si do gjenë mekanizmat për të krijuar një mundësi që qytetarët të vendosin vetë. Dhe sidomos strukturat ligjzbatuese dhe strukturat e sigurisë mos jenë strukturat të cilat përdoren politikisht nga qeveria dhe ju sulen liderëve të opozitës dhe elementet kryesorë të opozitës, si do gjejmë mundësinë që administrata, drejtuesit administratës, mos të përdorin fondet publike, mos përdorin personelin për të bërë të mundur trysni, jo vetëm për ato, për dhe për familjarët. Tani unë di diçka për shkak që kam një informacion. Në disa institucione, përfshirë dhe burgjet, po thirren punojës policie dhe administrata nga ana e titullarëve të institucionit dhe ju thuhet, do të më sigurosh 5 vota nga emigrantët. Listën me 5 veta, çdo punojës, po i bëhet presion që të bjerë një listë të konfirmuar me numër telefoni, me adresë, me 5 persona. Për ndryshe, do të humbi vendin e punës. Pra, po të heqim ne drejtorin e përgjithshëm, të largojmë drejtorin e përgjithshëm burgjeve dhe të vendoset një drejtor teknik. Po të heqim drejtorin e policisë dhe ato ministrin që dilte si policë i kohës Gjagjit Enverit, që dilte e bënte presion deputetve atje, thoshte do bëj këtë, do bëj atë, a thuti si ja ka bë baba policinë atje dhe e kanë vu ato sot për të drejtu si pasardhës. Pra, po të heqim këto element të cilës shkelin ligjet, deformojnë vullnetin e qytetarve, pra bie presionit të qytetarët dhe qytetarët shkëputen. E kupton që këtu administrata është për bukën e gojës, kështu e kanë që këto, dhe e përdorin tani varfrin e tyre. E përdorin duke ju thënë, sepse aji një ditë po të ri pa pun, aji e humë pastaj mundësin edhe asaj ekonomie që ka. Dhe imagino talë është një muaj apo 2 muaj pa pun. Pra janë këto forma presjoni që me një qeveri teknike duke larguar gjithë të njërës të cilët duan të amajnë pushtetin e dipse, sepse kanë vjedhur kaj shumë dhe në përmjet pushtetit mundohen të mbrohen. Dhe prandaj lufta do jetë shumë e ashpër, sepse ke një opozit që është krejtësisht e pa mbrojtur me mekanizmat ligjor që ja ka dhënë kushtetuta dhe ligji, sepse ja ka rëmbyer gjitha qeveria dhe ke këto njërës të cilët gjysma janë në spak, gjysma nuk dihet se si do përfundojnë, janë burg, por ka dhe këto dyshime që përshkak të presionit madhë politik të Ramës dhe këtyre njerëzve të cilët po e menagjojnë dhe drejtsin, asë njës po nuk po dënohet për korupcion, po gjithë po shkojnë për shpërdërim të tyre, pra janë duke shkuar drejt një amnistie, mund të themi, brënda gjukatave, dhe është totalisht një atmosferë e rrezikshme
për të krijuar zgjedhjet lira dhe të ndershme në këtë mënyrë. Pra, krijimi i qeverisë teknike e bën të mundur këtë. Nuk ka kod zgjedhor që e mban këtë qeveri, edhe ky kod që është që unë thashë që nuk jam dakord do isha për listat hapura plotësisht, por edhe me këtë kod, nëse do krijohet mundësia qytetarët të votojnë lirshëm, fushata të bëhet e ndershme, institucionet të shikojnë lishmërinë e tyre dhe të veprojnë vetëm në bazë të ligjit që ju ka caktuar kushtetuta e këtij vendi për gjithë, qoftë për policinë, qoftë për prokurorinë, qoftë për institucionet e tjera të ndryshme, atëherë ne mund të flasim që kjo qeveri është totalisht. Po si mund të rinjë një qeveri që vetëm kryeministri për 12 vjet nuk është ndryruar, të gjithë tjerë janë të korruptuar, të gjithë tjerë janë të përfolur, kanë ndryruar 6 ministra. Brëndshëm, kanë ndryruar 6 drejtorat të përgjithshëm policisë, kanë ndryruar ministrat infrastrukturës sepse një pjesë kanë në Hamburg, një pjesë janë në hetim, një pjesë i ke shkarkuar vetë sepse nuk të kanë shkuar sipas linjës. Pra, vetëm Rama që nga i njeriu i cili nuk paska probleme në këtë vend. Okej, Poli, një koment të fundit. Çfarë do them, unë shikoj kështu me qeveri teknike, pa qeveri teknike, me kod, me lista të hapura, pa lista të hapura, tu duhet bërë safrit me qytetarët, sa frymë jetë ti, sa e të besojnë ty ata, sepse po të duan qytetarët, ne kemi parë në 2013, që më lodhë 1 milion, dhe nuk ishte tjerë se u bashkojnë Ilir Meta me Tiranë, por kishte një, dhe më të nishte një frymë. Këtu është problemi që opozita, atër e gënjeu e dira, ishte nëse për një fa, këtu problemi është që opozita nuk ngret do t'i ke 60% të votove që të rinë në shpi, duke dhe në shpi ata ta ka dhënë votën kundra e Tiranës, por problemi është që sa japin as ty që të pretendon t'i zesh vendin e Tiranës. Dhe kjo është gjithë qështje, nuk është qështje thjesht teknike. Tu është birë, populli opozitar është birë sepse nuk shikon, dhe këta sa vinë dhe kalcifikohen. Nuk të sa vinë edhe bëhen individu, më thënë të cilët të flasin për revolucione, për luftë të tjere, që okej, janë në shumë, po sa po të ndihin ty në të lojërume, sa po frumëzon ti, këj kalcifikim, këj bukerizim, ti ke, ty kanë vjerë në 5, 6, 7 deputet, madje kanë vërre që dhe i tatë lësis dhe mirë kanë vërë që si janë përzirë, të cilët duan të identifikojnë në televizor, dikush që ka përcen gardë, dikush që djek, dikush që këshu, për të... Kjo është partia, pata të shumë atë rinë, i ka plotë sa një berisha të, që në baruar jashtë. Ka dhe një forum shumë të mirë. Atyre nuk në ngini prava, që janë dëshuar këta, që kanë qenë dhe në kone bashës, po këta, të zeshmi, të zhurshmi, që se duan të zemë një vend atë lartë të klisa e mbyllë. Po kjo nuk të qonë në vot masive, kjo të qonë po në një kalcifikim të atyre që janë të shumë, por jo në atë që duhet. Pra da e ten që si me kod, si pa kod, si ashtu, gjithë qështë e është e anëgjiu që është populli në mënyrë masive. Okej, Poli, shumë falenderit, Gjizhe Menet. Falenderit.